Integrimi i fëmijëve të komunitetit Rom mbetet sfida e sistemit arsimor. Këtu jemi në shkollën 9-vjeçare, 100 vjetori i pavarësisë në fshatin Zhupan të Fierit, ku shumë prej nxënësve i përkasin këtij komuniteti. Jam Gjoeli Ere, jam i luntur në shkollë. Mësuese Laureta Lilo punon në këtë shkollë prej 25 vitesh, duke na treguar edhe insistimin e stafit të shkollës që nxënësit rom të mos e braktisin atë, duke u siguruar transport, madje dhe duke shkuar për t'i marrë nga shtëpia për t'i sjellë në shkollë. Nga viti kaluar që kemi pasur 70 fëmijë rom, si vjet kemi 60. Kemi bërë identifikimin e fëmijëve që janë në moshë shkollore, kemi shkuar shpeshherë me grupin e punës aty, kemi bashkëpunuar edhe me kryeplakun e fshatit dhe kemi bërë të mundur që të regjistrojmë të gjithë fëmijët që janë prezent në fshat. Fëmijë që vinë, largohen nga shtetit, migracioni bën veten, sa po marrim sinjale më të parë që grupi punës kur shkon fshat sinjalizohet që ka ardhur ndonjë familje nga migracioni, bëjmë të mundur kthimin e tyre përsëri në shkollë. Në ndihmë të stafit është edhe Maria Elena, vullnetare e cila shoqëron nxënësit nga shkolla në shtëpi dhe anasjelltas. Sono Maria Elena. Jam Maria Elena dhe jam 22 vjeç. Është dita ime e parë që jam në shkollë dhe në Shqipëri ndodhem prej 2 muajsh. Merrem me fëmijët, kryesisht me fëmijët rom, brenda dhe jashtë shkollës, për t'i ndihmuar. Bëj shoqërimin e tyre në mëngjes nga qendra e banimit dhe pastaj po e njëjta gjë edhe pas shkolle, që fëmijët të jenë të sigurt. Por mbi të gjitha, nxënësi i klasës së 7, Niko, tregon sa ta respektohen në klasë dhe në shkollë. Jam Niko, jam klasë 7, unë në këtë shkollë kam 7 vite që nga klasë e parë dhe më pëlqen shumë si shkollë. Kam dhe shokët e lagjes time këtu dhe mësuesët na respektojnë dhe na edukojnë shumë mirë.